Kërë budget, pra ai që po diskutohet, parashikon 11.9 miljard euro për interesat, shërbimin dhe këthimin e borgjit. Pra një budget, sa për 10 ministri shkon vetëm për të larë borgjit të cilat vetëm janë grabitur nga korupcioni dhe nuk kanë prodhuar asë një zhvillim apo treqje investimesh serioze. Kërë budget nuk kep asë një mështetje shtresa më dopta ekonomikisht dhe konkretisht. Jepen vetëm 1.2 miliard lek shtes për pensionet, ose me rritje 0.7%, që do të thot vetëm disa që ndarë në ditë. Dima ekonomike rritet 10%, që do të thot në terma real vetëm disa që ndarka në ditë. Nuk ka as një rritje në pagesat për papunësinë dhe as një pages mbështetje për shtresat e varfra lidhur me rritjen e qmimeve është skandalos fakti që budgjeti për arsimin bie nga 2.2% të produktit të brëndshëm bruto në 2.1% në vitin e arshëm. Budgjeti për shëndësin bie nga 3.75% e produktit brëndshëm bruto në 3.58% për vitin e arshëm, ndërko që duhet ishte e kundërta edhe për shkak të Covidit dhe pasueve shumë të gjëra që a i kalonë. Goditet qartë biznesi vëndës dhe vendimet tila si dhe të fishimi i gjobave, apo rritja e akcizës birës për produsit vëndës, si dhe taksa e zakonshme për produsit privat të energjisë elektrike, të regon dhe një tjetër se kjo qveri një vetëm gjuhën e uretjes ndaj biznesit të ndeshëm, e si do mos ndaj biznesit që prodhon në vëndë, duke mbajtur gjithmonë kraun e importuzve të lidhur me qeverin. Performancë administratës statimore dhe zhdukja a miljardave konfirmohet sërisht edhe në këtë budget, pasi nivelli i mbledhjes të tardhore vazhdo në tjetë vetëm 27% të produktit të brëndë bruto, duke qënë shumë larkë vëndeve të rajonit, si Bosnia, Serbia, Malizi, ku nivelli është deri në 25%. Dhe kjo diferencë pra 15 dhe 18% në rasin e Shqipëris do të thot se përshkak të angazhimit të drejtë për dhejtë të qeveris në korupcion, në munges transparentse, në pëpëpët e fryra në mënyrë katastrofike dhe në të gjithë evazionin ku është e përshirë qeveria përvec se korupcioni e zakonshëm në tatime dhe dogana, Shqipria humbet gjdo vit minimumi 2 miliard e 200 milion euro. Ky krasim është me vëndet e rajonit, nuk është me vëndet më të uh, përparuara, asë në rajonin ton, edhe asë në kontinent. Edhe njëherë, për uh, transparentës, ky është Komiteti Investimive Strategike, i drejtuar nga Edirama, Rama, për të qështje në fjalë, vendimi datës i se 7 2022, jaku është truali që falet, 812.600 m2, 100 milion euro, që u jepen pronarve të fshehur në Guaska dhe offshore, miqve të diramus, ja ku janë dhe shpronsimet përveç 812.000 m2 të parashikura, pra shpronsimet teritor tjetër shtesë, ja ku është pikërisht këtu, dhe përjaçtimi nga taksat, përjaçtimi për të paguar taksën e ndikimit në infrastruktur, për ndërtimet e reja dhe kontributin e strehimit social. Gjitha këto të regojnë që shqiptarët paguajnë dhe do të paguajnë shumë rëndë për një projekt tërsisht të, që është jo vetëm jo transparent, po që është mafios dhe i cili do të vej në interes të pronarve të fshehur në Guaska dhe kompani offshore të miqve të Edi Ramës. Pra që të mos trajtojt më Shqipëria, asit e saj më të rëndësishme strategike, gjdo pronë publike, por edhe gjdo pronë private që u takon qëtëtarve shqiptarë në këtë mënyrë, të gjithë duhet të dalin dhe të thonë fjalën e tyre dhe të protestojnë në 12 në dor faleminderit